me himnin Rom dhe një minut heshtje u kujtuan viktimet të komsis Rome të Holokaustit. Sekretari shtetror në Ministrinë e Drejtësisë, Muhamet Toçi, tha se kjo është një datë shumë e rëndësishme për Rome. Thekson se nga viti 1921 deri në vitin 1945, nga 200.000 deri në 500.000 Rom u vran gjatë Holokaustit. Samo noqta, vetëm natën ndërmjet të 2 dhe 3 gushtit 1944, më shumë se 3.000 Rom u vran në dhomën e gazit në kampin e Auschwitzit, një ditë që ne e quajmë dita e ferit. Ndërsa Elvis Shaqiri nga organizata Romalitiko, tha se edhe më tej komësia Rome vazhdon të jetë shenjestër e gjuhës së urrejtjes, të diskriminohet dhe të fyhet. Mësimet e luftës së dytë botërore për fat të keq mbeten të pamësuara kur bëhet fjalë për Romët. Ne ende përballemi me diskriminim, gjuhë të urrejtjes dhe përjashtime, paragjykime dhe stereotipet lidhur me etninë rome për fat të keq ende janë pengesë kryesore për realizimin e të drejtave tona. Për kujtimi i viktimave të etnitetit rom, përfundoi me ekspozitë fotografive dhe një film dokumentar kushtuar romëve në mbar botën.